Adhuruës të basketbolit pra të mërkurën në Brëma, me fillim nga ora 19 në Prishtinë, Sigal Prishtinën e pret edhe një ndeshje jashtëzakonisht e rëndësishme. Këtë herë pra jemi një koçir të Medi Beirutit, skuadrës gjermane e cila kishte mposhtur Prishtinën në ndeshjen e zhvilluar në Gjermani me rezultat 97-89 dhe çdo fitore e kaltër e bardhe me 9 apo më tepër pik i rrit jashtëzakonisht shumë gjasat që të kualifikohemi në rrethin e dytë të FIBA Euro Cup, natyrisht këtë varet edhe nëse triumfojmë pra në ndeshjen e fundit kundër skuadrës ende të pamposhtur Ventspilsit. Do të jetë kjo edhe një tjetër ndeshje shumë e rëndësishme në Pallatin e Rinisë dhe të Sporteve në Prishtinë. Takimi zhvillohet të mërkurën mbrëmë me fillim nga ora 19:00 dhe do të transmetohet direkt në Art Motion në Art Sport 1. Ndërsa tash do të shohim se cilët ishin rezultatet në Superligën e femrave e cila zhvilloi Gjiron e 6. Po, rezultatet e Gjiros 6 të Superligës femrave kanë qenë këto: Penza Kastrioti 70-65, Mabetex Prishtina Vllaznimi 94-61 dhe Trepça Bashkimi 32-87. Pas 6 gjirove në tabelë nuk ka ndryshime, renditjes i prin basketbolistët e bashkimit me 12 pik pa humbje, pas tyre janë rivalet e Mabetex Prishtinës që kanë 11 pik dhe një humbje të vetme nga Prizrenaset. Në pozitën e tretë është Penza me 10 pik, pasojnë Trepça me 8 pik, Kastrioti me 7 dhe në fund është Vllaznimi me 6 pik. Po kalojmë tani tek Liga e parë e meshkove, e cila po ashtu e zhvilloi xhiron e 6 dhe këto janë rezultatet. AS Prishtina Vllaznimi 64-80, Borea Drita 67-74, New Basket Prishtina Eri 70-55, Istogu Karasan Prishtina 84-62, kurse Vushtria pushoi. Ndërsa renditja tabelare pas 6 xhirove duket kështu: Vllaznimi është në pozitën e parë me 10 pik, Karasan Prishtina është e dyta me 8 pik, Istogu pason në pozitën e tretë me 7, sa ka dhe AS Prishtina në pozitën e katërt. Me nga 6 pik pasojnë Prishtina e Re, Drita dhe New Basketi, ndërsa në dy pozitat e fundit kemi Vushtrin dhe Borean. Edhe Superliga e juniorëve, apo si quhet ndryshe stopi Superliga U18, ka zhvilluar xhiron e 6. Dhe rezultatet e arritura janë këto: Peja Karasan Prishtina 53-77, Prishtina e Re M Junior 61-76, Golden Eagle Ylli Vllaznimi 77-63, Rauvici Ponte Prizreni 84-79, ndërsa Trepça Vushtria Basket 71-76. Dhe renditja tabelare pas 6 xhirove të zhvilluara duket kështu: Trepça është lidere me 11 pikë, sa ka dhe Vushtria Basketi dhe Karasan Prishtina në pozitat 2 dhe 3. M juniori, Peja dhe Golden Eagle Ylli gjindën në pozitat 4, 5 dhe 6 me nga 9 pik, nga 8 pik kanë Prishtina Re dhe Vllaznimi dhe në dy pozitat e fundit janë Rahoveci dhe Ponte Prizreni me nga 7 pik. Pas hyrjen e ligave të reja të basketbollit kosovar, po e përmbylli me Superligën e kadetëve, apo stopi Superliga U16, gjatë vikendit që e lanë pas, e zhvilluan xhiron e 6 dhe këto janë rezultatet. Karasan Prishtina Peja 72-60, Golden Eagle Ylli Ponte Prizreni 94-43, Rauvici Vushtria Basket 73-91, Bashkimi Trepça 39-130, ndërsa ndeshja ndërmjet Prishtinës së Re dhe M Juniorit do të zhvillohet më vonë. Ndërsa tabelës i prim, Trepça me 12 pik, Karasan Prishtina dhe Vushtria Basketin pozitat 2 dhe 3 i kanë nga 11 pik, me nga 9 pik janë Peja dhe Golden Eagle Ylli, në pozitën e 6 është M Juniori me 8 pik dhe një ndeshje më pak, 8 pik i ka dhe Bashkimi dhe Rahoveci, ndërsa në dy pozitat e fundit janë Prishtina e Re dhe Ponte Prizreni me nga 6 pik, mirë po Prishtina e Re ka një ndeshje më pak të zhvilluar.